Tic-tac. Shalom priveki, ho intervista jam 60 sekunda, e skerit. Nëse gjithë të sen që më nëmë me bod, kish me kone mundshme, qka do të kish me jetë interesant? Kur gjo jesë nëse i bjam i boket. Për qka do të më nëmë shetë te nëse do të adije që s'mund dështoja? Pare shumë. Nëse njerëzit ju arrujnë mas 20 vjetve, a dëshiron që endë t'i eshi famshëm? Po, fakt vej, qëllimi kryesore o qaja, mos me dekor. Si e dim që knatësia është e mirë e dhimbja e keqa? Pe eksperiencë. Nëse mësojmë nga gabimet tona, pse mi gjithë mund të friksum që mi bo ato? Po se nuk mësojnë, a vishke i latë qafë shështë të më thonë, që mësojnë. Ma mirë me bo sanin e duhon, apo mi bo sanat në formë të duhon? Sanin e duhon. Pse gjithë mund ka diçka ma tepër sa asgjë? Life, s'vërdi. Se përcakton një famën seksi? E holër, bukur, që dëmu vesh. Ku dhe si do doni të prekrit më shumë? Pare. A e shioni seksin për mes telefonit? Ka njëherë, vorët me kanë. Cili është emri më qesharak që ke një najherë? Qetësim. A ke qenë pjesë e najtreshë najherë? Po. Cili është kërkesa më qmendur e një vajzën në ditët e sotme? Constant intention, të në kohën. Sa bojnë tri vene, ka 5 a 6?